Boksi shqiptar ka siguruar një tjetër medalje të rëndësishme europiane, atë e ka arritur boksieri me origjinë nga Mirdita Damaca, i cili në kampionatin europian U18 që po zhvillohet në Kroaci, ka arritur të sigurojë deri më tani medaljen e bronzit. Gjithçka u vulos në ndeshjen që kishte përballë bullgarit Konstantin Jordanov Kostov, i cili ishte kampion Europe në fuqi për këtë peshë, por Maca ja ka dalë të triumfojë ndaj Tifa një boksimi të shkëlqyer që ka zhvilluar. Gjyqtarja në fund nuk ka patur dyshime dhe si rrjelloja Damaca u shpallur fitues. Kjo ishte e dyta rallazi për të, sepse në turin e dytë kishte triumfuar ndaj kroatit Bruno Bobac, ndërkohë që turin e parë kishte kaluar me short. Në këtë mënyrë 16 vjeçari ka shkuar në gjysmëfinale në peshës 57 kg të këtij europiani, duke siguruar medaljen e bronzit. Megjithatë, vazhdon ngarën për siguruar edhe të artën apo të argjentën e këtij evenimenti shumë të rëndësishëm, pasi synimet e Macës janë të shkojë sa më lart që të jetë mundur. Sportisti 16 vjeçar që është lindur dhe rritur në Angli, prej 2 vitesh i është bashkuar kombëtares së Shqipërisë, teksa në ndrejtimin e trajnerit Shkodran Claudio Cecchini, por regjistron rezultate shumë të larta në arenën ndërkombëtare, kundër të tjera dhjetorin e vitit të kaluar u shpall edhe nën kampion bote për 16 vjeçarët.